Hajde një sekond. Nuk ta kam bërë ty. Nuk po ndihem mirë. Ja kam bë, ma boni. Çon kam bë. Hajde një sekond. O vezë, do krijosh vetëm kaos, mos bëj gjëra shumë të tjera. Ka edhe nuk do gjë. Ne na çaf kot, ves. Kur s'kena bë gjë. Po. Ha? Dikush ka hedh atë. Po di, po çfarë fuqie duhet mes? Çfarë fuqie do të robat? Fuqie që se meritonin që tash këta ai robi të stazhonum mren. Dy shekun me gjërat. Vesës dhe Eriolës. Dopjo komplet e imi. Meritora dhe mi ma. Unë asë nuk e dije që e kam dopjo, thosh se ishin dy tek ato. Edhe... Kitë la detto? E kava, unë kam bërë. Unë kam bërë. Njerë. Me eglën. Ja, kena bërë. Dojë rrë, më tha. Ja. Pse? Fani. Po. Okej. Atëherë çështje ndryshku dhe kash. Do të shoj Eriola, do të faktorizohet. Çështje ndryshku. Po mirë. Çfarë bëhet vajza në ato masazhet qërat? Unë fytyrë. Masazhe dhe ai fytyrë lazer. Unë bëra lazer për kështu, depilim. Unë nuk u ndje fare. Asë nuk e ndjeva fare. Më ndoj së të dinte, po kështu. Kam bërë të tërë. Që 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 Po jo, se mori ka dhe më zemë si tu se është për qep, është më pas që atë bëdo boj, është që asë me fanë një shoqe, je. Po shkët jetë më atë. Apo dhe në keshë? Po dalë në keshë. Po dalë keshë unë. Ose... Më thuaj. Ose mund të vështem gjë. Edhe ti thuaj ka pa. Ka pa. E, më vlenë, në lene se do dalje. Letë, po duat të gjithë dalje sa më shkëjtë. Jo. Okej. Thoj në haqa ma s'karë ishë. Gjesë që zbohet. Okej. Jo, përse se shpuna jonë. Unë së rejtë do t'in diferentë. Kur shopë pa drejtë tjera. Ose a the mund gjithë tjerë. Edhe që është delu. Po, ashtu po. Po. Po do dhe zdjetë s'kuptohet. Po jo. Po të është fani, nuk është akëmari që unë zduhet të... A kuptohet? Sigurisht, po. Që fëse... është përshë. A? Unë e di kush është. Jo. Kush e këmë? Do shkosh ti, pritë. Kush? Jo se kam tashim... Ta them? Tu, tuje. Mos i thonë një gjokë, okay. Por është rikja. A thu? Me qa? Shikose rikja, shive rikja. Ka lojës dhe dujqesh edhe boni kështu. E thashu, ajde këtu, ajde. Po, po, kam qenë unë, por është për fani. E ta rikja? Okay. A për novi? A për okay. Novi? Po, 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 është për qime, pas i vargo vesës. Okej. Krevatet e tyre bashkë. Po mos i thoni, ja. Mos tregojmë. Okay, jo, mua nuk është për fani. Mos tregojmë. Shikon, ne do tregojmë sepse fundja nuk. Nëse është për fani. Do të jem shkaku që unë të them. Për mua nuk është fani. Por ajo duket që është prekje. Po, po kur ja bësh shoqësh, që jeni shoqë dhe rrini bashkë, është tjetër gjë. Po. Ëh, së varet nga marrëdhënia që keni. Rikje. Por mos i thoni. Edhe ka thënë është për fani. Hapra. Ka thënë është për fani. Apo thish për qesh, ka qenë qëtësi për... shpia këtë ditë. Për qëtësi. Për... Jo, më ndoshta ka nevojë të ndrysh këtë rike. Dhe. Po ndoshta ndrysh... ka qenë në gjumë. Po e ndrysh ku. Pak. Me... Nuk e beso që e ka ba. Mos në është apo bënd të shaka. Që... Ja ka thënë vetë. Për shaka, pra, ja ku ma thënë vetë. Hejti, ti ka thënë po. Unë isha të rrugë njëtë, sepse unë, nga që të përboja rrugë dhe shokova, sepse gjitha jo ishte, dhe shiko do përsi për imit. Kaloria, të që e i këshu, i thash, ha, ti e po, dhe kapa që ftyra ndryshe. Dhe të qesh, tha, po, e kam bohë, në mos i thuj një rjuve, është për me qesh vesës, kaq. Po vesa e ka marrë shumë, seriosisht. Edhe s'po që e shfarë, po vesës i ka thënë që s'kam qenë unë. Po letja thot vetë ajo, letja thot vetë. Po se jo, nuk do të them asgjë, se do të them asgjë. Mos tregoni, asnjë mos tregoni. Se ajo
Do një gjë nga kjoj gjesë që ka bërë. Po mirë, le ta shofim pra do që ndo, ajo e ka pa për një arsye dhe dhe kushimi ne ta zbulojmë arsye në asaj. Më dhe që duhet zbulojmë. Po duhet zbulojmë, sepse s'ka ku shko pa del, pa dal. E morë vesh ku shka qenë, ma? Jo. Po le më këto, më betet e basit të ty. Ja ka thëmë bëjtë. Rikja. Po qa flet më një? Ja ka thëmë vetë, po. Po jo mërë thot baci kot me nga tru. Mendoj që është ishtë të kryoj një situatë. Me nga tru, me nga tru situatën. Po jo me më nuk është rinjë. Atër ka qërë njësë. Jo, sepse ajo kap me meritonin shpar, kujtoj si ja ka pa meritonin. Ajo tha du t'ja kthej gjithë vetë, ashtë dhe sa ta gjithë. Edhe i kishtë shumë seriosisht me ta. I thash fillot e egla. Mirë bone. Qa mi thonë? Mirë bone, mirë. Më dhe besoj fanë. Ja kisha lënë Julia së të parën, se jam e lodhur. Të kisha pushuar qik.